Nderuar shikues, jemi rikthyer në studio për të vazhduar më tutje me personalitetin e ditës për sot. Ndërka që do të diskutojmë në lidhje me këshillin për avancim dhe mbikëqyrje të revizionit në Republikën e Maqedonisë. Në fakt është hera e parë që do të merren disa nga informacionet në lidhje me këtë institucion dhe ne kemi privilegjin që të kemi kryetarin e pikrisht këtij këshilli në emisionin ton, Premtim Iseni. Përshëndetje dhe mirë se na erdhat. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që është besoj hera e dytë që jeni pjesë në emisionin ton, por tani më do të flasim për një post krejtësisht tjetër. Hera e dytë dhe hera e parë nga pozita e kryetarit këshillit për mbikëqyrje dhe avancim të revizionit. Sigurisht. Institucioni në fjalë, do dëshiroja pak më tepër informacione të na jepni, pra që nga themelimi, me çfarë konkretisht merret, cilat janë kompetencat dhe përgjegjësitë që ka ky institucion. Patjetër. Atëherë është hera e parë që një medium shqiptar flitet për këtë institucion për shkak se revizioni si profesion nuk është i ri në Maqedoni, është në vazhdimësi, në kontinuitet është zhvilluar, por si institucion është i formuar në vitin 2012 nga ana e qeverisë Republikës së Maqedonisë me kërkesë të Bashkimit Evropian. Ky institucion është trup regulator, prandaj edhe është këshill për avancim dhe mbikëqyrje, është organ i pavarur, për llogari raporton për punën e tij vetëm para qeverisë së Republikës së Maqedonisë. Institucioni jon konkretisht mirret me avancimin e profesionit të revizionit, çka nënkupton përgatitjen e ligjit, ndryshimin dhe plotësimin e tyre, varësisht nga kërkesat dhe nevojat të cilët do të paraqiten brenda punës në treg, por gjithashtu merremi edhe me adaptimin e direktivave dhe kërkesave nga ana e Bashkimit Evropian, për shkak se jemi në kontinuitet dhe në trajnim të vazhdueshëm nga ana e institucioneve ndërkombëtare, siç është Banka Botërore, Meseli në Vjenë të Austrisë. Në të njëjtën kohë, ky organ merret dhe me mbikëqyrjen e punës së revizorëve në gjithë territorin e Maqedonisë, konkretisht Institutit të Revizorëve apo Auditorëve të autorizuar në Republikën e Maqedonisë. Të gjithë revizorët, shoqëritë të revizionit, apo revizorët të cilët punojnë si tregtar individual, janë të grumbulluar në Institutin e Revizorëve të Autorizuar. Dhe Instituti i Revizorëve të Autorizuar është në mbikëqyrje të vazhdueshme nga ana e Këshillit për mbikëqyrje dhe avancim të revizionit të Maqedonisë. Konkretisht, për punën e tyre, për programin vjetor, për statutin dhe për çdo gjë tjetër, raportojnë të këshili dhe për çdo gjë kërkohet pëlqim nga ona e jonë. Po, do të flasim pak edhe për mënyrën e funksionimit, pra konkretisht nga kush përbëhet ky këshill? Atëherë, Këshilli për mbikëqyrje dhe avancim të revizionit në Republikën e Maqedonisë përbëhet nga përfaqësuesit e 6 institucioneve të Maqedonisë, siç është Banka Popullore, Agjensioni Sigurimeve, nga Komisioni Letrave me Vlerë, një përfaqësues kemi nga Odat Ekonomike dhe dy përfaqësues nga Instituti i Revizorëve të Autorizuar, konkretisht dy praktikant të profesionit në praktik. Këshilli ka dhe administratën profesionale, e cila mirret me në kontinuitet me grumbullimin e informacioneve, analizave dhe në çdo muaj para këshillit apo para bordit i materialet e grumbulluara analizë i pjesin në formë të filtruar dhe me mendime se çka të veprohet më tutje. Këto janë ato mënyrat me dy lloj të administratave të funksionimit të këshillit. Këto përfaqësues në këshill emrohen nga ana e qeverisë së Republikës së Maqedonisë, por të propozuar nga institucionet konkrete në fjalë.
Po, përmendet të odën ekonomike, unë do të dëshiroja pak të ndalem më tepër tek bashkëpunimet të cilat ju i keni ndërmarrë në fakt, qofshin ato bashkëpunimet të mbrendshme ose ndërkombëtare. Pikrisht, neve para një muaji firmosëm edhe memorandumin e parë të bashkëpunimit me odën ekonomike të Maqedonisë veri perëndimore. Jemi në bisedime për të firmosur dhe me odat e tjera, për shkak se këto oda kanë përfaqësuesin e tyre në Këshillin për mbikëqyrje dhe avancim të revizionit në Republikën e Maqedonisë dhe deri tani nuk ka pasur memorandum bashkëpunimi dhe neve e morëm këtë hap, por jemi në kontinuitet të zhvillimit të bashkëpunimit edhe me institucionet tjera, varësisht nga pikat e përbashkëta të cilet i kemi si institucione që kanë të bëjnë me fushën e pasqyrave financiare në shtetë. Në të njëjtën kohë, neve bashkëpunojmë dhe jemi të hapur për bashkëpunim dhe për rajone dhe për institucionet e tjera ndërkombëtare. Hapi parë, pas firmosjes së memorandumit me Tiranën, e cila ka qenë para se unë të emrohesha, neve vazhdum hapin e dytë me firmosjen e memorandumit të bashkëpunimit me trupin regulator të Kosovës. Dhe tani jemi në bashkëpunim të iniciativave të përbashkëta, si Ballkan Perëndimor, sepse këto janë edhe kërkesat e Unionit Evropian, në vazhdimësi na kërkojnë që njëherë të intensifikojmë bashkëpunimin si Ballkan Perëndimor para se të kërkojmë antarësim apo bashkëpunim me vendet e Bashkimit Evropian. Për fat të keq, edhe pse jemi pretendent antar për në Bashkimin Evropian, rregullat e Bashkimit Evropian kanë disa pengesa të cilat vendeve të cilat nuk jemi antare të plota të Bashkimit Evropian, jemi të limituar në cilat fusha mund të bashkëpunojmë me shtetet të cilat janë antare të Bashkimit Evropian, prandaj gjithë fokusi është që vendet e Ballkanit Perëndimor të intensifikojnë bashkëpunimin brenda shteteve tona. Po, gjatë gjithë kohës flasim për revizionin, për Këshillin në fakt revizionit, por çfarë nën kuptojmë me këtë revizion? Zotë Premti, mund të na elaboroni? Patjetër, revizioni është hulumtim i pasqyrave financiare, i llogarive vjetore, për të formuluar apo për të dhënë mendim për besueshmërinë dhe vërtetësinë e ative llogarive financiare të institucioneve në fjalë. Subjekt i revizionit janë personat juridik me interes publik. Që nënkupton të gjithë shoqëritë aksionare, të cilat janë të kotuara në bërsë, në bazë të ligjit të letrave me vlerë, apo dhe në bazë të ligjit të veçant, të cilat i përcaktojnë si persona juridik me interes publik. Në fushën ekonomike, më te për njëhen si ndërmarjet e mëdha. Të gjitha këto, ndërmarje janë subjekt i revizionit dhe janë subjekt i detyruash, sepse në praktik kemi revizion ligjor dhe revizion të kontraktuar. Revizion ligjor bëjnë pjesë gjithë personat juridik me interes publik, ndërsa në tek revizioni kontraktuar është me vullnetin e lirë të një subjekti ekonomik, i cili dëshiron që të di gjendjen e fushveprimit, biznesit të ti, sa është stabil dhe ku janë dobësit e ti. Pa. Flasim pak edhe për shoqërit, për revizion dhe me atë se si merret thirrja e revizorit autorizuar. Atëherë, thirrja për revizor të autorizuar apo auditor të autorizuar merret në institutin e revizorëve të autorizuar dhe është një shkollë e tërë. Unë shfrytëzoj rastin që në këtë emision të bëj thirrje që gjithë juristët dhe ekonomistët e mirë që dëshirojnë të sfidohen në treg. Konkursi për regjistrim është hapur ditën e djeshme dhe do të zgjas deri më datë 9 nëntor të vitit 2018.
është një aktivizim i këtij procesi pas 4 viteve stopim nga qeverisja e kaluar për X arsye dhe pas shumë përpjekjeve, neve arritëm që të gjejmë mirëkuptim në qeverinë aktuale që ky proces të deblokohet dhe këtë vit, konkretisht në këtë ditë në vazhdim deri më datën 9 nëntor, do të jetë i hapur për regjistrim. Prandaj apeloj të këtë gjithë ekonomistët, që të gjithë juristët që ta marrin guximin të regjistrohen, është një shkalla më e lartë e profesionalizimit në të shkallën ekonomisë dhe ju garantoj që i avlen të hyet në këtë sfidë. Të reprovimi apo thirrja e revizionit përbohet nga 8 provime në fjalë. Në bazë të ligjit aktual, ku unë jam edhe kryetari këshillit për dhënien e komisionit, falni, për dhënien e provimit, për marrjen e thirrjes revizion, ky komision është një ndër komisionet më transparente në nivel shtetëror. E marë guximin t'ju garantoj se nuk ka shkelje në baza etnike, fetare, apo çfarë do lloj qofshin ato. Këtu kërkohet vetëm dije, sakrificë dhe vullnet për të sfiduar tregun. E bukura e gjithë kësaj është, sepse Maqedonia është antare organizatëve ndërkombëtare të revizionit, dhe i gjithë literatura është literaturë ACCA që është e pranume ndërkombëtarisht në gjithë Europën dhe Ballkanin Perëndimor. Dhe kjo thirrje e marrur në Maqedoni për revizor të autorizuar pranohet në të gjitha shtetet e Bashkimit Evropian. Dhe është një mundësi e mirë për të rinë tanë që pretendojnë të jetojnë në Evropë, të shkojnë pas marrjes së kësaj thirrje, sepse do të kenë perspektivë të garantuar. Ku mund të marrim më tepër informacione ata të cilët janë të interesuar? Të gjithë të interesuarit mund të më kontaktojnë mua privatisht në zyrë 24 orë, në çdo kohë jemi të gatshëm t'i ndihmojmë me informata, me gjitha mundësitë e mundshme për t'i, plus edhe me motiv, shtese pse i avlen të futen në këtë garë apo në këtë sfidë, e cila do të hapë shumë shtigje dhe shumë perspektiva për të gjithë ata. Dhe pas kësaj, pas marrjes së kësaj thirrje si revizor i autorizuar, personat mund të punsohen nëpër institucione nga më të ndryshme. Mirë po, për të dalë pastaj për shoqëri të revizorëve dhe revizor si tregtar individual, ju duhet një përvoj pune 3 vjeçare dhe pastaj konkuroj në të këshili për mbikëqyrjen dhe avansim të revizion në Maqedoni, ku kërkojnë për licencë për shoqëri tregtare apo tregtar individual. Nëse janë si persona fizik, atëherë do të punojnë si tregtar individual. Nëse janë 2 e më shumë revizor, atëherë do të licencohen për shoqëri të revizorëve. Po, zoti Seni, nëse nuk keni çfarë diçka tjetër për në fund, ne ju falenderojmë shumë që për gjitha këto informacione dhe që ndat nga koha juaj për të qenë pjesë në emisionin tonë. Faleminderit shumë, e vlerësoj dhe besoj që të kemi ndikuar sa do pak që të arrihet në tek veshi i të rinjve, sidomos të pologët, sepse pologët është një ndër rajonet me më shumë biznes dhe nuk ka asnjë revizor të autorizuar. Faleminderit. Faleminderit shumë. Nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me programin tonë.